Gjoja kroati kanë bo brigodës të gospicit, gjoja ata jënë tratu prej kroatve. Tani, a jënë tratu prej kroatve, apo ka qenë gabim i qeverisë tonë në ekzil që nuk i mbështeti këta djemë? Me përgjithësi morale dhe juridike e thanë këtë punë, ka qenë një bojkot i plot nga qeveria në ekzil. Sepse, dikush ku i shqitonë mirë me parët popullet dhe nuk jep llogari, nuk jep përgjithësi, pse ta dëmtoj? Pse ta shtini thirrën kamën e vetë? Ta palloj, nuk ka nevoj. Sa kam këptu unë, dhe ne për ta kemi qenë mishë për top. Shefësia e qësoj brigade, ashtë edhe esenca se lidhet me UQK. Shqiptarët në Kroaci me 91 sene kanë liftu me emblem në krah UQK. Me 91 sene.